Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Allahun e falenderojmë, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi krijesën e dashur të Allahut, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pastaj lutim Allahun azza wa jall që Allahu të na bën të sinqert, të na bën pasues të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të na bën prej atyre të cilët e duam njëri tjetrin për hir të Allahut dhe me këtë dashuri Allahu të na ngrit në grada të larta në ditën e gjykimit, në atë ditë ku edhe pejgamberët edhe shahidët kanë me lakmu për gradën e atyre të cilët janë dashur për hir të Allahut, se sa lart Allahu i ka ngritur. Lutim Allahun azza wa jall që të na bën për atyre që na ngrit në këtë gradë që të duhemi për hir të Allahut. Pastaj gjithashtu lutim Allahun azza wa jall që këtë vepër që e bëjmë, këto frymëre që i marrim këtu në këtë mexhlis, në këtë tubim, t'i vendon Allahu në peshorën e veprave të mira. Dersi është pra në akide, në besim, me mësue akiden, me mësue besimin islam të pastër. Libri është Aqidet Ahli Sunneti wal Jamaa, besimi i ehli sunnetit dhe xhamatit ala daw al-kitab was sunna, sipas dritës së librit dhe sunnetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Javën e kaluar e kemi përmendur 24 deg, pra prej degëve të imanit. Pra shu'abul iman janë degët e imanit. I kemi përmendur 24. Sot vazhdojmë inshallah me tjerat. Bazë e degëve të imanit është hadithi el-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani është, domethënë 70 e disa, au bid'a wa sittuna shu'ba, ose 60 e disa pra deg. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah. Ma e mira dhe ma e lartë është fjala la ilaha illa Allah, wa adnaha imatul adhan at-tariq, kurse ajo më poshtë që është largimi i pengesës për rrugës, wal haya'u shu'batun min al-iman, edhe turpi është një deg prej degëve të imanit. Kemi përmendur se dietarët i kanë përmendur ato 69 deg apo 79 deg të imanit, dhe se nuk dihet se cila vepër vëllezër të nderuar, shpesh e përmendim këtë, ka me të kap nesër ditë gjykimit një vepër që e ke bë, ka me të kap për dorë edhe ka me shtin xhenet. Andaj ne mësojmë aftën që ti kuptojmë që ti veprojmë. Sa më shumë prej këtyre degëve të imanit, për shembull, i kin zemër edhe i nxjerr në praktik, aq më shumë imani shtohet apo. Aq më shumë afrohesh tek Allahu azza wa jall. Aq më shumë bëhesh i dashur i Allahut azza wa jall. Sa më shumë të mungojnë për këtyre degëve të imanit, domethënë ti imani dobësohet. Largohesh prej Allahut, e shejtani sa më shumë pra të afrohet. Pra kemi përmendur 24, sa jemi amma amal al-lisan. Pra kemi përmendur domethënë veprat e zemrës. Sa jemi veprat e gjuhës. Veprat e gjuhës domethënë janë 7. Veprat e gjuhës, të cilët janë degë të imanit, dhe të cilët afrohesh tek Allahu azza wa jall, janë 7. E para është at-talaffudhu bit-tauhid. Me shqiptu sa më shumë tauhidin. Kelimet tauhid, fjalën e tauhidit. La ilaha illa Allah, me thënë sa më shumë. Të na thënë me bo kelime tauhid, kelime me bo. Këtu është qëllimi, kelime tauhid. Nuk ka kelime, pasi që të vdesë njeri afan mi mbledh edhe kitë hoxhallarët e botës. Edhe me thonën ka 70.000 herë me thonë për të vdekur la ilaha illallah, nuk i bën dobi kelime tauhidi. Kelime tauhidi bën dobi shtash. Me thonë sa i e gjallë, me thonë sa më shumë, me thonë fjalën la ilaha illallah. Ka thonë pejgamberi asam për kelime tauhidin, për fjalën la ilaha illallah, ka thonë sikur Musa alayhis salam, ja Allah, ma mësoni fjalë që sigur ta them, askush nuk e ka thonë këtë fjalë përveç meja. Ka dhënë një fjalë të posaçme. Allah i ka thonë, o Musa, thuj la ilaha illallah. Thot, o Zot, thot, këtë njerëz thonë la ilaha illallah. Thot Allah, o Musa, thot, sigur ta marrin fjalën la ilaha illallah.
edhe ti marrim 7 kalçet e tokën, e ti vendojmë fjalën la ilaha në peshore, edhe 7 kalçet me një tjetër, thot fjalën la ilaha i rëndarkët. Të gjitha, domethënë 7 kalçet edhe tokën ato. Është një hadith thot pejgamberi sa kur thot besimtari, mirësh edhe me përdor këtë hadithin, kur thot besimtari subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, 4 dhikret. Kur thot subhanallah, Allahu thot sadaqte. Thot e thot vërtetën robi. Kur thot alhamdulillah, Allahu thot sadaqte. Edhe Allahu thot, pasi ka thonë pejgamberi sa e thot vërtetën robi. Kur thot subhanallah wa la ilaha illa Allah, kur thot sadaqte, e thot vërtetën. Wallahu akbar, thot sadaqte. Pastaj thot Allahumma ighfirli. Allahumma o Zot më fal mua. Allahu thot qad fa'altu. Më thon kam e praktikuar, më thon kam të fal. Allahu thot kam të fal. Allahumma ighfirli warhamni. Kur thot robi warhamni, Allahu thot kam të fal. Warzuqni, wallahu furnizom, Allahu thot kam të furnizom. Është një hadith domethënë që besimtari duhet sa më shpesh me thon atë. Me thon subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma rzuqni. Kan thon selefit të parë tonë apo Ibn Omeri thot, më e dashur për mua është ta marr një rrugë, Ibn Omeri edhe Ibn Mesudi kanë bisedu. Më e dashur për mua është ta marr një rrugë apo edhe thon subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Se sa të jap shumë pasuri apo fisebillah. S'ka nevojë. S'ka nevojë me thon pasuri, gjuhën e kemi, veç gjuhën me thon subhanallah është problem. Ka thonë Ibn Mesudi ta marr një rrugë apo edhe të hesë edhe thon subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Më dashur për mua është se sa kuaj, shumë kuaj të jap fisebillah. E këtu e shef subhanallah se dhikri është taufik për Allah. Këtu e shef se dhikri është sukses për Allah. Kush bën shumë dhikr, Allah e ka bë taufik. Pse është shumë lehtë, nuk duhesh me dhon mund, nuk duhesh me dhon pasuri, s'duhesh me shku në haç apo numër, apo duhesh shumë afton me më lodh, jo, veç gjuhën me aktivizo. E nëse e aktivizojnë gjuhën, di se Allahu ka bë taufik, sukses ka dhënë Allah me përmend Allah. E nëse nuk e përdor edhe dhikrin, domethënë ti i privuar, afton. Ti i privuar. Shumë lehtë është me fol, tunet pazar, tunet me shok, me përmend Allah, edhe përse ti se përmend Allahun, ti domethënë je i privuar. E dyta vëllezër është tilavet e Kur'an el Kerim, me leximi Kur'an, do të thonë deki i morë është me gjuhë me mësu, me lexu Kur'anin, me lexu, do të thonë sa më shumë edhe për menç, edhe kështu me shkrim, do të thonë me lexu. Do të thonë kush lexon Kur'an, do të thonë nuk ka si Kur'ani që ti ta zbar zemrën edhe ta jep nur ftira. Nuk ka si Kur'ani që ta pastron zemrën për drishkë apo. Për drishkë të mëkateve. Nuk ka ndonjë vepër sikur që është Kurani. E treta është ta'allum al-ilm, me mësu diturinë ato. Me kërku diturinë, çfarë sigurisht që keni artu me mësu diturinë, me kërku diturinë ato. E pejgamberi sa ka thonë, men salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Kush e merr rrugën për me kërku diturinë, Allahu ja lehtëson rrugën për në xhenet. Allahu azza wa jall ja lehtëson rrugën për në xhenet. Si ta lehtëson Allahu rrugën? Do të thonë që ti vjen e mëson fen, e mëson halalin, mëson haramin, e ngon një hadith, fillon me bësh shumë dhikr, fillon me lexu Kur'an, e mëson ilmin tonë edhe ti në rrugë të xhenetit. E katërta, ta'limun nas al khair, më mësu njerëzive khairin. Më mësu njerëzive, do të thonë të mirën. Edhe kjo është prej veprave të gjuhës, pra me gjuhë është, Allahu thotë Kur'an, "Wa jahidhum bihi jihadan kabira." O pejgamber bën xihad të madh me Kur'anin. Po duke ia shpjeguar njerëzve Kur'anin, edhe kjo është një mund, është një lodhje, ato muallimat që mësojnë njerëzve Kur'anin, që mësojnë dinin, që mësojnë fen, akiden, fiqhun, lëndë fetare, kjo është një lloj pra xihadi. E ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Innal ulama warathatul anbiya." Pejgamberët janë trashëgimtar apo fali dietarët janë trashëgimtarë të pejgamberëve. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman. Pejgamberët s'kan lënë për mbras vetë, as pasuri, as dinar, as dirham. Wa inma warathu al-ilm. Ata kanë trashëguar dituri. Faman akhadhahu akhadha bi hadhin wafir. Aleikum salam. Ai që merr dituri për dietarëve ka marrë një thesar të madh prej dietarëve dhe prej pejgamberëve. Thot pastaj
derisa thot çdo gjë thot bën tasbih. Çdo gjë bën, domethënë dua, falni. Dua bën për atë që mëson njerëzve xhairin. Edhe peshki në det. Edhe derisa thot këtë peshit në det, ato bëjnë dua. Çdo krijesë, sa kanë qiellin në tokë bëjnë dua për atë që mëson njerëzve të mirën. Hatta an-namlatu fi juhri, edhe milingona në vrimën e saj bën dua për atë që mëson njerëzve xhairat. Prandaj domethënë është mirë ato më mësuan njerëzve dinin. Me mësu dikush Kur'anin e ilmin e çka di diturim me përhap zërin. E pesa është domethënë dhikri, domethënë ibadet i gjuhës apo dega e imanit të gjuhës është dua. Sa më shumë me bo dua me lutë Allahun azza wa jall. Thotë Omeri radiallahu anhu, nuk e kam dert se a prano doja, nuk prano doja, pa e kam dert se ju s'po bëni dua. Ju shumë pak bëni dua. Ju shumë pak e lutni Allah. Lutni Allah se do pedios nuk i dëm, vetëm dobi ki, vetëm hajr. E ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha hayyun karimun. Allahu është i turpshëm. Karimun është bujar. Yastahi min al-abd idha rafa yadayhi an yurdahu as-sifra. Turprohet për robit Allahu. Kur i ngre robi dur tek Allahu, Allahu t'ia kthej me asgjë. E ka thonë me një hadith pejgamberi, ose Allahu ka më ta pranu dua, ose Allahu ka më ta largue një fatkeqësi që ka pas me të ndodh, për shkak duos, doja e largon fatkeqësinë, sprovën, musibetin. Bilëm ka thonë Ibn Qayyim e ka shpjeguar çka shumë mirë, thot i ka doja me fatkeqësinë i ka tre halle, tre gjendje. Gjendja e parë është nëse ka bëu shumë besimtarë dua sinqerisht, se më varet për shembull si e lut Allahun. Nëse lut Allahun, o Allah, më ndihmom, domethënë lut, domethënë shpresojmë që edhe këtë, domethënë këtë dobi. Ama më shumë ka dobi kur e lut Allahun me gjithë zemrën aftë. Sigurisht kur ke nevojë aftë, sigurisht se fukaraja kur ka nevojë, kur e lut atë pasurinë çashtu me lut Allahun, thotë nëse është duaja, thotë Ibn Qayyim e fortë, e largon më njëherë fatkeqësinë. Nuk ta afrohet fatkeqësia, se godet. Nëse është duaja për shembull mesatare, thotë godet duaja ajo sprova ama pak, e nëse është duaja e dobët, thonë më shumë godet sprova. Prandaj duaja shtihet me fatkeqësitë, e largon fatkeqësitë. Duaja, sadakaja, e largon fatkeqësitë. Prandaj duhet me bo sa më shumë dua. Pra ose ta largon atë sprovën, ose ta ruan në ahiret, Allahu azza wa jall. E kjo është më e mira. Kur dash përpara Allahut, kur ti shofsh dua çka si ka pranuar Allahu. Tani ti ke bëu dua, o Allah këtë, o Allah këtë, o Allah këtë. Allahu si ka pranuar shumë dua. Edhe ka, më thonë neve shpesh ndodh për dua se sa ka pranuar Allahu. Ama Allah sa humb. Në gjykimin ka me ti rujt. Kur ti shofsh duat, kemi thonë o Zot, çitobe shumë veprat më mëdha, shumë probleme më. Thotë këto janë thotë dua që s'u kanë pranuar asnjë dua ndonjë. Këto janë dua që s'u kanë pranuar. Ka me pas dëshirë njëri, sikur asnjë dua mos mish pranuar dua ndonjë, këtë tu ti kishna pas dua sa problem. Sa do të ka pranuar dua ndonjë, si ke moaqe. O Allah ni kera, ta ka vënë kera, ke shpëtuar, ke prish, në shtëpi ke pas, ke vdekje, ke shkuar, ne ke lëng këtu. Apo kemi pas dëshirë ato dua që si pranuar, ka thënë, si asnjë dua më kanë mos i pranuar këtë dua ndonjë. E gjashta vëllezër është domethënë ibadet i gjuhës apo deg, domethënë e imanit të gjuhës është dhikrin. Edhe këtu hi edhe istighfari. Istighfar, sa më shumë me thonë astaghfirullah wa atubu ilayk, astaghfirullah wa atubu ilayk. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah thotë Nuh, kërkoni falje për Zotin tuaj se ai është mëkatfalës, Ghaffar. Yursil as-samaa alaykum midrara. E nëse bëni istighfar, Allahu ju jep shi afton. Çfarë? Shkaku i istighfarit, Allahu jep shimin. U yumditkum bi amwalin wa banin. Allahu ju shton pastaj pasuri, ju jep edhe djem ju jep. Ka thonë dietar, kush bën istighfar, Allahu jep pasuri edhe jep djem. Edhe është Sheikh Hebdani, njëri në Saudi dietar është, edhe hutbet i ka shumë fortë, mashallah, kam dëgjuar shpesh. Ai thot 22 vjet ata i kam thonë që me bë istighfar s'ka pas fëmijë, dikush s'ka pas fëmijë 20, 30 vjet, 15, apo Allah ju ka dhënë fëmijë, kanë bë istighfar. Bon, më shumë se 1000, 5000, 10000 herë bon. Sa të mush istighfar. Allahu va keni gjuna ta fal Allah, çka gjuna e bëhet se vetë nuk s'jep fëmijët. Edhe bon të bëj istighfar Allahu, domthonë e çon fëmijën. Edhe mu ditë rrasë më kanë ndodhur kanë vet, njëri 7 vjet, njëri ka pas 12 vjet.
i kam thonë bën istighfar, edhe më kanë falendruar, kanë thonë Allah shpëlbes. Se ne e dinë shumë xhallar edhe shumë, më thonë vllazni e dinë se duhet istighfar, por kur ti thosh bën e kët, bën më shumë se për shembull 5000 herë apo 10000 herë ditë, edhe ti dhe shoqja, Allahu ju ka dhënë fëmijë. Edhe Allahu ka thonë, pra Hasan al-Basri kanë thonë, s'ka fëmijë, ka thonë bën istighfar, s'ka shi, bën istighfar, s'ka pasuri, bën istighfar. Ka thonë ja imam, 3 pyetje ndryshme, një përgjigje e njëjtë, istighfar. Thot po, e kanë dëgjuar fjalën e Allahut, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Kërkoni falje prej Zotit tuaj se ai është ghafar, mëkat falës. Pastaj, jo se fal mëkatet, po ju selam aleikum idrara, pastaj prej qiellit çon shi, u jam ditë kumbi amwali me benin, edhe pastaj ju jep pasuri edhe evlat, gjem. Ka thon benin. Edhe gjem jep. Benin, u jam ditë kumbi amwali me benin, u yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara, pastaj Allahu ju jep kopshte. Edhe ju bën Allahu lumej. Dhe istighfari është më çudi, më thonë shpëtim është istighfar. Shpëtim këtë dunjë edhe në ahiret, edhe ka thonë pejgamberi në një hadith, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Lum për atë, kur ta çelë sahifën, kur ta lexoj librin e gjen plot mbushur me istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah ku fal. Lum për atë, ke më gëzuar në gjykimin, kur ta shosh atë sahifën tënde, plot për plot e ke mbush me istighfar. Ijtinab al-laghu, largimi prej gjërave prej fjalëve të kota. Mu largu prej fjalëve të kota. Fjalëve që s'kemi, domethënë dobi. Me fol diçka kot, me fol fjalë domethënë që nuk kemi dobi. Prandaj dhe pejgamberi sa edhe ka thonë në një hadith, unë ja garantoj një shtëpi në mes të xhenetit ai që e lën, edhe më thënë rejnën, edhe nësë është duke buaj garë. Dhe njërë shpesh ne kemi rejnë, tu buaj garë. Kjo është me kartë, në duan. Për me nalë këtë vepër, mësë me bo këtë vepër, dhe me thonën, shpërblim të madhë këtë e ka Allah. Pse ka thonë nësëm, që thot, unë ja garantoj një shtëpi në mes të gjenit, ai cili e len rejnën, edhe nëse është duke buaj garë. Ijtinab al-lagh, dhe me u largu prej fjalëve të kota. Këto ishin me thonën, normal e gibeti, këto dhe me thonë, janë të ato që më të ata dopsen imanin, normal. Janë këto 7, kanë met edhe 38. 38 dek janë, dhe me thonë, të gjimtyrve, të trupit të gjimtyrve. Edhe këto nda 21 janë vepra personale, edhe 17 janë dek të imanit janë vepra shoqërore, që mohon me shoqëri. Çfarë kemi më përmendi por, inshallah. E para është, veprat personale, at-tatahhur hissan wa hukman. Pra mu pastrua sipas dispozitave të shariatit brenda edhe jashtë. Mu pasru sipas dispozitave të shariatit brenda edhe jashtë. Jashtë mos e dini mu marr domethënë me marr abdest apo më pastru prej gjunullokut, a prej brenda është me pastru prej shirkut, prej kufrit, zemrën me pastru prej xhelozisë, urrëties e çdo të kesh, çdo fllishësi çka është apo. Kjo është brenda. Se ka thënë Allah për mushrik innal mushrikina najis. Mushrikët janë të fllishur, mushrikët janë të fllishur. E thot këtu largimi prej fllishësirave edhe mbulimi i avretit. Edhe mbulimi i avretit është prej imanit. Me mbulu avretin. Me mbulu avretin është prej imanit. E dyta është as-salat fardan wa naflan. Prej degëve të imanit është namazi farz edhe nafile. Edhe sunetet. Sa më shumë ban prej na farz, domethënë i fal farz normal, edhe ban nafile, sa më shumë aq më shumë i afër Allahut azza wa jall. E treta vëllezër është az-zakat fardan wal infaq naflan. Edhe kjo domethënë me gjymtyra, me jep me dorë. Mirë po normal shikohet normal njëti. Zakatin me dhonën farz, që ta ka obliguar Allahu, edhe me dhon nafile, me shpenzu pasurin vullnetarisht, me dhon sadaka njerëzive që kanë nevojë, fukarave, miskinave, grave të veja. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një shpërblim shumë i madh në këtë hadith, subhanallahu, se dikush
shumë kujdes për shemb për fukarat, miskinë dhe gratë e veja që kanë me të paburr, që ka vdek burri ose në luftë ose më thonë e kanë shkurorzu. Ka thonë në hadith, "Es-sa'i 'ala al-armalati wal-masakin kal-mujahidi fi sabilillah." Ai i cili shkon i kërkon thot fukarat edhe gratë e veja që domethënë që kanë me të paburr, që ndihmon ata, shpërblimin e ka sigur se mujahid në rrugt të Allahut, sigur se e bëu xihad në rrugt të Allahut. Wa ahsabu qal, thot transmetuesi dhe më mendoj se ka thonë sikur se ai që agjeron pa ndërprer, edhe ai që fal pa ndërprer. Shpëlim madh, a? Ka dikush Allah i ka dhënë pasuri, me pasuri fiton xhenetin vëllai. Edhe shkon i kërkon, më thonë, fukarat, miskinat, jetimat, edhe gratë që kanë me, më thonë, normal ato gratë që kanë me, pa burra kanë edhe jetima. Ka thonë ai që kërkon këto gratë, ju ndihmon, shpërblimin e ka sigur se mujahid në rrugt të Allahut, ose sigur që ai i cili domethënë pa ndërprer falet, edhe pa ndërprer domethënë agjeron. E kush mund me bëhet, kërkush se ne bëhet. Vetëm ai që domethënë e shpenzon pasurinë në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Domethënë këto i tham 38 janë apo e para, e dyta, e treta, e katërta është të dy gjymtyrve, degët e imanit të gjymtyrve. E katërta është fakku riqab, lirimi i robërve. Në këtë zaman s'ka rob, ka pas kohën e sahabëve, kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur kanë luftuar apo kanë zonë rob. Shtash në këtë zaman apëton të burgosët që kanë të pafajshëm, më thonë, me ju ndihmu, me ju që ushqim, apo me liru apëton, shpresojmë, më thonë, ta këtë shpërblim. Do shta e kumë parashtru këtë pyetje, vetëm me një rast babën apëton mund t'i dash pihakët, e dini këtë? Kush e di? Kur i del babës pihakët? Vetëm me një rast i del. Kur s'ne del babës pihakët? Bra. Do më thonë ta lirojsh, nëse e kanë zonë burg, apo e kanë zonë rob, më thonë ti e pagun, apo e liron, vetëm në këtë rast i del, më thonë, hakut babës. E pesta është, el-gjud, wa yadkhul fihi it'amu at-ta'am wa ikramu ad-dayf. Thot me kon bujar apëton, me dhonë. Edhe këtu hi thot mi ushqi të varfrit, apo mi ushqi edhe misafirt. Edhe mi ndëru misafirt apëton. Allahu thot Kur'an, wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi. Ju japin ushqim të dashurve. Miskinen, wa yetimen, wa asira. Ju japin miskinave, fukarave, jetimave edhe të burgosurve. E shtash në këtë zaman apëton, rrallë gjenë që dikush e thirë të dashurit, hajde me të ushqi, unë me të ndonë diçka, të shpia. Shtash ma shumë dalën, hajde në qajtorë, hajde në kafe, hajde në restoran, asë kësi, për para kontradit, me thirë të shpia apëton. Hajde të shpia, i ka bo një ushqim, apëton, dhe kjo është një shpërblim madh apëton. Allah thot, japin ushqim të dashurve. E kanë e këtë të dashur, e këtë të afrët, familjen. Nonën, babën, grujen, më thënë, evlat, motrat, vllazit. Dajën, halën, tezën, apëton. E kjo dhe më thonë, kjo të saditë ka dalë, është të humë të na. E duhet me praktikue. Allahu t'jep bereqet, edhe më bëjnë dua, kur të thirish për shembull të shtëpia, ka me të bëjë dua, apëton. Kjo është një për degëve të imanit, apëton. E ti ku ta shesh në qajtora, që ati ka mi shku bereqeti, ati qajgjis, ka mi shku bereqeti. Ka me bëjë dua në qaj, edhe qajgjia fiton por, ose aj qetri, ose restorani, apëton. Ka me bëjë shtret, spa e sapi ka me bëjë, apëton, ushqimët. Apëton, edhe se mi thirë të shpije, ka e bo një doa me ta bo paj, me ta fili, Allah u qep, pra, shumë bereqet. Pra, kjo është e pesta, e gjashta, prej degëve të imanit, është, as-siyam fardan wa naflan. Agjërimi farz, edhe nafile. Farzën me agjeru, është prej degëve të imanit, shtohet imani, por edhe nafile, sa ma shumë me agjeru, kush ka mosi një që një të po, kjo është e fështirë shumë, thanë e tejtë apëton me agjeru, ku veprat ngritet e ka Allahu Azza wa Jall, ku thot pejgamberi sa kam dëshirë që kur të shkojnë me lejket të ndronë, thanë e tejtë, veprat e mia të ngritën tek Allahu Azza wa Jall, duke agjeru apëton, por nëse s'ki mosi, atëre masalet, në 3 ditë në muj, masale, kush agjeron 3 ditë në muj, sidomos ditë të bardha, thot shpërblimin e ka, sigur se me agjeru të rëmujnë apëton. E kush e agjeron në ditë për ditë Allahut? Allahu i alargon 70 vjetë fitirën prej zjarmit të xhenemit. Që do të thonë këto do të thonë dekë të imanit, këto vepra të ashtojnë imanin. Sa më shumë vepron për këtyre, sa më afër Allahut, më shumë e shijon kënaqësinë e imanit. Prandaj shpesh thonë pse unë se shijoj kënaqësinë, sa ke bëu për këtyre veprave që i përmendim. Këto janë dekë të imanit. Do të ashtojnë imanin të veprat.
Shtata, el haqju fardan wa naflan. Me bo haqën farz edhe nafile. Edhe nafile, se ka dhënë Allah pasuria, me bo nafile, sa ma shpesh nafile, shpërblesht e ka Allahu. E dikush thotë, jo, bën e farzën, mëse nafile, jep ma ndihmon fukarave. Nëse të ka dhënë Allahu pasuri, edhe fukarave jep, edhe nafile bën haq. Shekh Albani sa haqë ka bo 50 haqë ma shumë, dikush Ahmed ibn Hanbeli ka bo shumë haqë, Ebu Hanifi ka bo 70 haqë, i kanë pas normal afër, edhe s'kan pas normal shumë, s'kan dhënë shumë pasuri. Por sa ma shumë me bo, aq ma bjerë. Edhe farzën me kri, edhe nafile me bo. E te të vëllezër është el umra. Me bo umra sa ma shpesh, ka thonë pejgamberi sam, në hadith thotë haxhia, edhe umregjia, edhe mujahidi. Janë misafir të Allahut. Allahu i ka thirr ata janë përgjigjen Allahut, edhe ata lusin Allahun, edhe Allahu ja pranon duat. Pra janë misafir të Allahut apo delegacioni i Allahut azza wa jall. E kur Allahu thret, dije se mëson misafirin e vet Allahu e bën ikram. Allahu e nderon misafirin e vet. E nënta është tavafi, vëllezër, për veprave, domethënë që prej degëve të imanit është edhe tavafi. E që ka thonë pejgamberi sa kur shkojmë tavaf me bojë, vesh mos sill se di çka më bë, pra do të më mësoj diturinë ta di sepse sillesh, ta di sepse bën tavaf, i dërguar i Allahut ka thonë çdo hap që e bën gjatë tavafit, vetë sevapi shkruan. Dhe gjuna e fshihen, subhanallahu, edhe 10 derexhe te Allahu afrohesh, 10 gradë tek Allahu azza wa jall afrohesh. Kjo është një hadith. Hadithi ka thonë kush e bën 7 tavaf, domethënë Ka'bën dhe shkon i fal dy rekate, shpërbimin e ka sikur se me liru një rap për hir të Allahut. A çfarë shpërbimi ka ai i cili e liron një rap? Ai i cili e liron një rap për hir të Allahut, shpërblimin e ka vëllezër Allahu, pra e liron për zjarmin e xhenemit. Për çdo gjymtyr, për një rap nëse e liron për hir të Allahut, jep lirinë afton, e ki Allahu të liron ti prej zjarmit të xhenemit. E vetë Allah të ndëruar është el i'tikaf, me bo i'tikaf, muajin e Ramazan. Muajin e Ramazan me bo i'tikaf 10 netët e fundit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kurse ka ditë ka bo njëri ka bo 10 netë e para, 10 netë e dyta, mesta, mas 10 netë e fundit, derisa Allahu i ka treguar se i'tikafi bëhet 10 netët e fundit. E kush bën i'tikaf, do të thonë shpërblimin e ka të madh, sidomos në Ramazan. Pra është një hadith, ka thonë jasam, nuk ka i'tikaf përveç se në tre xhamit. Nuk ka i'tikaf. Xhamin e Aksas, xhamin e Ka'bës, dhe xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka i'tikaf. Këtë Sheikh Albani ka mendimin se nuk ka i'tikaf në xhamia. Mirë po, Ibn Bazi, Uthaymin dhe dietar shumë tjerë thonë se nuk ka i'tikaf të plot. Nuk ka i'tikaf sigurisht si është për shembull në Ka'bën, në Medinë edhe në xhamin. Ka i'tikaf edhe në xhamia. Ky është mendimi Allahu ala më i saktë, se domethënë se çish që na praktikuar në i'tikafin e tjerë, se pejgamberi e ka praktikuar kur se ka lënë pejgamberi i'tikafin. Çdo vjet. Një herë e kanë angazhuar me luxhat, çetin vetë ka bërë 20 ditë ka bërë. Ka bërë, domethënë mesmet edhe të fundit ka bërë 20 ditë pejgamberi ka në i'tikaf për me plotësuar atë vjet çka ka pas mundsi me qendruar në i'tikaf. E për këtë arsye dietar kanë thënë se nuk ka i'tikaf të plot. Pse të plot se me bëj i'tikaf në Ka'bë, një namaz, 100 namaze. Tu te xhamia ton sa 27. Allah, a është më plot. Xhamin e pejgamberit një namaz, sa 1000 namaze kemi falë. Ose në Ka'bë, ose në Aqsa sa është, ka një hadith 500, por hadithi ka dobësi afton. Ki 500, 250 është më i saktë. Po në namaz, mesel Aqsa është 250 namaze në xhamiet të tjera. E 19 vëllezër është iltimas Lailatul Qadr. Prej veprave të mira, degëve të imanit është kërkimi i natës së Kadrit. Kërkimi i natës së Kadrit në 10 netët e fundit. Jo me shkuar në natën e 27, sikur që e bëjnë dikush prej muslimanëve prej natën e 27 së Kadrit, por duhet me kërkuar në 10 netët e fundit, e sidomos në netët e tek. Prandaj besimtarët e kërkojnë natën e Kadrit në këto 10 netë e fundit, e kush e kërkon këtë natë, domethënë shpërblimin e ka shumë të madh, khairun min alfi shahr, më mirë se 10.000 muaj. E 12 vëllezër është el firar bid-din, yadkhul fi al-hijra min dar ash-shirk. Me hik me fen tande, largohesh, domethënë e ka qëllim me fen, largohesh për shkak të fesë, se në praktikon fen, shkon me një vend me bëj hijrat, me një vend ku
Domethënë praktikohet feja aftën. Hik për vendit kufrit, për vendit shirkut, hijreti është prej shpërblimeve të mëdha, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur don me pranu Islamin kafiri aftën. Kur do të pranoj Islamin kafiri aftën shejtani thotë mos e prano fejen e çish kimë lën fejen e baballarëve të parëve tonë, e bën vezvese. Çish kimë lën domethënë fen ato anxhelem kanë me derisa të bashkë thotë besimtarë thotë se nga shejtani e pranon fen e bëhet musliman. Kur do me bëu thotë hijret shejtani thotë mos çish kimë lën vendin, kimë lën pasurinë, kimë lën thotë bën hijret. Thotë po kur thirr xhihad rrugt të Allahut shejtani thotë ku kemë shku, kemë lën gruajën, kemë lën apo kam të martu gruajën dy qytet e kështu me të bën vezvese, ki shkon. Thotë pejgamberi sa kush bën hijret edhe vdes shkon në xhenet. Kush në islam edhe vdes në xhenet. Kush bën hijret edhe vdes thotë në xhenet. Kush bën hijret edhe vdes thotë shkon është shehid atë. Pra hijreti është kush bën hijret për të Allahut. Edhe vdes në atë vend atë është xhenet lija. Normal nëse hik për shkak të fesë, për shkak të dinit, apo se në atë vend me një vend që praktikohet feja, s'mund të me praktikohet fejen, shkoj me një vend ku mund të praktikosh fejen. E 13 është al-wafa bin nadhr, zbatimi i zotimit. Zotimi, pra zotohesh se kam e bënë një ibadet. Për shembull, thu kam e prej një kurban për të Allahut, unë si vjet kam e prej. Për shembull, ki obligim me çu zotimin në vend. Kam e bënë një lloj ibadet, për shembull, itikaf, si vjet unë kam e bë itikaf, zotohesh. Itikafi është sunet. Kur thu ka me e bo, atëherë të bëhet vazhib, edhe ki obligim me e bo aftën. Yufune bin nadhri. Thotë Allahu, thotë i zbatojnë zotimet. E këtë zotim do ti vetë mund ta bësh një ibadet. Për shembull, kam u çusa namaz, natë kam i fal 11 rekat. Edhe e bën vazhib, ja bën vetes një lloj prej llojeve të ibadetit. Edhe besimtarët domethënë, ata që e plotësojnë këtë dek të imanit kur zotohen e praktikojnë. E nëse nuk e praktikon, do të thonë deka e imanit tonë, imani do të thonë nuk është në rregull. 14 at-taharri fil iman, ruajtja e imanit, prej mëkate, prej gjunave, prej domethënë me rujt imanin. E 15 adaul kafarat, pagesa e dëmshpërblimeve, për shembull ato që kanë smut për Ramazan, që s'kan mundësi me agjëru, gjitha dëmshpërblime që kanë, pra këto do pra e paguën. E 16 është at-ta'affu bin nikah. Me rujt vetën me martesë, prej zinas, prej haram. Pra u martu, sepse martesa është sunet dhe rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë se me raghiba an sunnati falaysa minni. Kush largohet prej sunetit tim nuk është prej neve. Me martesë më thon e run nderin tan. Ka thënë se ja ma'ashara shababi, o ju të ri, men istata minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Kush ka mundësi mu martu, të martohet, fa man lam yastati fa alayhi bis-sawm. Kush ka mundësi të agjerojë, thon fa innahu lahu bija. Ka thënë agjerimi është mburojë. E 16 al-qiyam bi huquq al-iyal, pra për degëve të imanit është me u kujdes, për shpenzimet e për hakin e fëmijëve, më dhon hakin fëmijëve, më dhon. Fëmijëve thonë që Allah i ka caktuar fëmijëve me kujdes, me ushqim, me vesh mbath apo por është këtu edhe edukata e Islamit apo. Sepse edukata islame është më e rëndësishme se ushqimi dhe haja dhe pija. Sepse kjo është emanet atë. Emanet është evlat i kemi emanet. Edhe ata të cilët nuk i edukojnë fëmijët e tyre në Islam, e kanë tradhtuar emanetin e Allahut azza wa jalla. Allahu thotë Kur'an, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum. O besuar mos e tradhtoni Allahun dhe pejgamberin e pastaj keni tradhtu emanetet tuaja apo. Edhe 18 është birrul walidain, respektimi i prindërve, wa yadkhul fi ijtinab al-uquq, edhe këtu hyn apo mu largu mos respektimit të prindërve. Për këtë arsye domethënë respektimi i prindërve është prej veprave madhështore që besimtari hyn xhenet, që të falen mëkatet. Mos shumë siç ka të falen mëkatet më të mëdha të falen, sigurisht e kemi përmendur shpesh atë rastin e Ibn Mes'udit, kur i ka thonë Ibn Mes'udit se kam dash një vajzë apo edhe mu dash më martu me atë, ajo s'u ka martu me mua, ka martu me një tjetër apo edhe pe xhelozisë kur i kam pasur martu me e kam mitë atë vajzë. A mi falë Allah, më ka thonë, a ki non? Ka thonë, ja, ka thonë, bënë istikfar sa ma shumë. Ka thonë, pse i thave a ki non? Thot, Ibn Mes'ud nuk di thot një vepër që mësë shumë të ti falë më katës, sikur që ti falë, respektimi i prindërve.
E 19 është tërbiyetul aulad, është me edukimi i fëmijëve sikur që e përmenda, tërbiyetul aulad, pra me eduku fëmijët në islam, e kemi emanet. E 20 është silatur rahim, është lidhja farefisnore, me mbajt lidhjen farefisnore. Me shkua të nana, të baba, nëse kije, nëse nuk është kujdesin tanë, me shku të vllave, të motra, të daja, të tezja, me lidh farefisnoren, lidhjen farefisnore, sepse kur dëshiron të shtohet edhe jeta, ka thënë pejgamberi. Kur dëshiron të shtohet edhe jeta, në ta mbaje lidhjen farefisnore, se lidhja farefisnore e zgat edhe jetën apo. Edhe lidhja farefisnore është e lidhur me arshin, ka thënë, është me arshin e Allahut. Kush e mban lidhjen farefisnore, e ka lidh edhe lidhjen e tij me Allahun Azza wa Jall. E nisë njëta është Allah dhe këtë maram se mos e gëtë më shumë, është robi të bindet, më thënë, pranarit. Robi të bindet pranarit, më thënë, këtu është nuk ka rob, por këtu është edhe pranari të kujdeset mirë me atë shërbëtorin, atë punëtorin, po edhe punëtorin mos i boje hilja pranarit. E lusim Allahut na ta forson, edhe inshallah vazhdojmë edhe në kamet e disa për edhe 17 kamet, më thonë dekët e imanit që janë, më thonë, që kanë të bëjnë me shoqërinë. Lusim Allahut të na bën për atyre që i praktikojmë këtë, wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.